Ja mi përzi pak cip se dy gjyra gjendër ta në majtë dy të që nga nga. Ku ishe gjendër ta? Që kjo është në portokal? Që është të podokën. A po këto podokën të vinë, e pisë të antë në gjyra mjeta. Po që njëm, po probleme është që këpucat a e ka shumë këqia. Një dhëmë të këtë. A e në rojnë këpucat, ose hajtë të kvojnë e dy poza të këshirë. Oke, ketë më malë. Vesë të Ja tri jetë në kësirë, nëse një... Katër jetë! Katër, nëse se një në kësirë, ke po të tri jetë kësirë. Bra. Më në në sa shumë bo pak ma seriode. Rëjnë sa shumë në edhe që më në kënë si... Pak ma ndryshë, bra. Hajde dhe një. Rëjnë sa shumë. Po ndo këtë si... Thank you.